Që nga 16 janari tarifat e shërbimeve për patentat janë dyfishuar apo trefishuar, në shkresën që disponon News24 të miratuar nga Ministria e Infrastrukturës dhe të Firmosur nga Drejtoria e Përgjithshme Transportit Rrugor, kanë hyrë në fuqi tarifat e reja për shërbimet e leje drejtimeve. Në parë për të rihyrë në provimin e njohurive teorike duhet të paguaj e 400 lek si tarif, tash duhet të paguash 1200 lek, po ashtu edhe për i provimin e testit të praktikës më parë do paguaj e 500 lek, ndërsa tani tarifa është katër fishuar. Për të pajisur me leje drejtimi për të gjitha kategorit nga 3500 lek tash do paguhet 4500 lek, edhe një sërë shërbime tjera për patentat janë dy fishuar, si pajisja me leje drejtimi ndërkomtare. Paisja me leje dhe provim kualifikimi teorik pas humbjes totale të pikeve ose heqes e leje drejtimit, por edhe për autoshkollat për detyrimet që kam për ushtrimin e aktivitetit.